Everything is made here in the premises. Që njëzët e pesë vite me radhë prodhohet të boreki, matë para kemi kënë me një dyqan tjetër, ta shtu jemi në vend tonin. Well, this is, the, what we make is called burek. And it's made out of either spinach, ground beef, or cheese. It's handmade, nothing's bought, everything is handmade from scratch. Nuk e kom pa kur e herë, unë e kam fillu me I pari, edhe kam dëshirë për t'jo gjonë obligim edhe tjerëve, brez mas brezi, me mujtë me zhvillu këtë zanat edhe në Amerikë. We wake up early in the morning, 6 o'clock in the morning, to prepare this. Usually by 2, 3 in the afternoon, everything is finished. We have enough stock for the rest of the day. Thank you. Në para 35 vite kam punuar si buk pjeks. Por tash, mas disa kohë, kam nisë me fillu biznisin tem me atë profesionin që jemi nga Kosova. Tradita jo nështë që, që jemi të gjithë me këtë zanat. Por këtë zanat në Amerikë nuk e kom pa kur I herë. Unë e kam fillu me I pari.